Res veleshja degjerërën Florbina, ndër ish kolegët, nuk i ikën nga top shenjat një për një. Pas shumë vitesh në një spektakël që kanë dhënë shumë aktorë dhe që kanë vendosur të largohen për diçka më të mirë apo diçka të re, Portokallia është spektakli që kanë dhënë figurat më të njohura të humorit, por që vitet e fundit shumë nga aktorët janë larguar nga ky program për pak kënaqësi. Gjatë një interviste ka qenë Rezar Veleshen që i ka folur mbi këtë fenomen që ka ndodhur në programin ku ai punon aktualisht. Ai u shprehur të tjera se duhet pasur një arsye fort për të larguar nga një vend që e ka bërë dikush dhe jo për 700-800 mijë lekë më shumë. Ikin me mendime që do e bëjun, më pëlqen kjo gjë, për guri rënë pëshon në vend të vetë. Madje unë kam bërë një status, kush ka ikur nga një gjë që e ka të vetën ka kriju themelet, kur të ikësh duhet të ikësh për një arsye shumë të fortë, por kur dëgjon publikun që iku për 700.000 lekë më shumë kë këtu të ne, duhet të na vjen epitetin legend. Kjo gjë mua më vjen keq, ka ndodhur për shumë, është për Eurezarti. Ju kujtojmë se i ftuarin në emision 2 javë më parë ka qenë Florian Binaj, dhe i ka folur gjyri gjatë për largimin e papritur nga Portokallia. Me fjalë të tjera i tregoi se duhet të ruante dinjitetin e tij në një vend ku nuk respektoheshin të drejtat e autorit. Ja çfarë tha asaj kohe Flori, me të cilin e lidhi ironinë dhe Rezarti. Jo vetëm në Top Channel, por në shumë televizionet të tjera nuk respektohet e drejta autorit. Në Portokalli kam qenë krijues dhe interpretues e numrave të mi dhe shumë të tjerëve, ndoshta ndonjëherë nga padia, nga mosdashja e të ruajturit e këtyre gjërave, ndodh që nuk duron më dhe mban një qëndrim. Të ruash dinitetin tënd dhe të vazhdosh përpara, ligji është i rregullt, puna është e zbatimit. Këto kanë rënë dakord, por nuk e zbatojnë, tha aktori, i cili u shpresë është mjaft i kënaqur në rolin e ri. Teksa komentet e Rezartit se nuk ikën nga Portokallia për 700.000 lekë më shumë, duket se kanë rënë në veshë të shurdhur pasi nuk ka pasur një reagim nga ish aktorët që janë larguar.